Të ndëruar dëgjues dhe shikues, përshëndetje, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mirë se takohemi edhe këtë ditë me emisionin tonë të drejtë për drejtë Oqeani i Diturisë. Emision ky i cili vjen tek ju çdo ditë duke filluar nga ora 17, në të cilën keni mundësi të dëgjoni ligjërata të ndryshme, hoxhallar, të cilët me fjalimet, me ligjëratat, me këshillat e tyre po na i freskojnë zemrat tona. Dhe të dashur miq, do vazhdojmë si çdo të një tjetër duke trajtuar tema të ndryshme. Dhe pra për këtë javë, për dallim prej javëve tjera, nuk do të kemi pyetje dhe përgjigje, me shpresë se do gjejmë mirë kuptim të ju. Pra këtë javë nuk do trajtojmë pyetje dhe përgjigje, por do kemi vetëm ligjërat. Dhe ligjërata për këtë të njëjtë është në dritën e 20 ajeteve, udhëzim, këshill dhe meditim. Temë të cilën do të trajtojmë më së miri i nderuar jonë që për këtë javë kemi të ftuar Hoxh Ulvi Fizullahun, të cilit edhe i dëshiroj mirëseardhje. Hoxh, mirë se erdhe në emision. Mirë se ju gjetëm, Allah ju nderoft. Allahu ju nderoft edhe juve, Hoxh, keni bërë rrugë të gjatë, keni kaluar kufine, vetëm që të ndani momente me shikuesit, me dëgjuesit tanë, Allahu ju shpërbleft. E të tashë fërmiq, do të gjojmë ligjërat që shpresojmë që tjetë dhe biprurëse edhe për ju. Dhe Hoxh, fjallën u akalim juve, mund të vazhdojnë inshallah me ligjëratën. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لفظ فالندريمت إتاكوين زوتت فوشي بلوت صلوات الله سلامت يا برسيلين تدرغوار إتا الله محمد صلى الله عليه وسلم i lutemi Zotit fuqi plot, me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta, mëshira dhe falja e tij let jetë mbi ne, mbi prindrit tan dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dëgjues të Radio Pendimit, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Është kënaqësi edhe për mua që jam këto minuta në valë të Radio Pendimit, andaj duke u nis dhe u motivu nga hadithi Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, ku thot men lem jeshkurin nase lem jeshkurillah, kush nuk falenderon njerëzit nuk ka falenderu Allahun azze ve gjell. Andaj falenderoj stafin e Radio Pendimit, gjitha ta cilët kontribuojnë direkt, indirekt, që Allahu t'i shpërblej me të mirat e ti në dynja dhe në ahiret. Vërtet, Radio Pendimi bën një pun të rëndësishme në shpërndamjen e hajrit, i mirësis, ashtu si që ka thonë Resulullah sallallahu aleyhi vesellem, ka prej njerëzve njerëz të cilët janë qelsat hajrit dhe drytë të sherrit. Shpresoj që Radio Pendimi, me gjitha ta cilët janë të angazhumë, e japin kontributin e vetë në shpërndamjen e hajrit dhe në evitimin dhe largimin e së keqes. Andaj Allahu i shpërbleft për këtë mund, për këtë angazhim, për këtë kontribut që e japin në përhapjen e fjalës së Allahut, sunetin hadithit të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Edhe njëherë Allahu i shpërbleft të gjithë ata që e ndihmojnë këtë radio në përhapjen e fjalës Zotit. Të nderuar dëgjues, do të ndajmë disa ajete, apo do të jemi në dritën e 20 ajeteve, o ma pak o ma shumë. Këto ajete kanë bëj me ullëzim, reflektojnë ullëzime, këshillime dhe meditime. Qëka është e rëndësishme? është e rëndësishme që ne të mishrohemi me fjallën e Allahut, të jetojmë fjallën e Allahut, sepse në fjallën e Allahut janë ndodhit më të bukura. Nëse ndalemi dhe lezojmë komentet e ulemave, tefsirologve, mufesireve, për shembol, surën Jusuf, e mërojnë e quajnë tregimi më i bukur. Pse në surja Jusuf është quaj tregimi më i bukur, sepse në surën Jusuf ne mësojmë se si i burgosur i lirohet, se si i sëmur i shërohet, se si ai që mungon këthehet, e i mërzituri se si lumturohet,
dhe se si brenga do të kaloj dhe se si sprova për besimtarin është mirësi. Lexojmë fjalën e Allahut, nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-qur'ana wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. Kuptimi i ajetit është Allahu ja rrëfen ngjarjet pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke i thonë se ne ty të tregojmë o Muhammed historitë më të bukura, ahsan al-qasas, pra ngjarje ndodhi, histori më të bukura, bima uhajna i lejke, për mes shpalljes që ty ta kemi dhanë, pra Kur'anin, hadhe l'Kur'an, o in kun të min qablihi lemin e l'gafilin, edhe pse ti, ma për para ishte prej atyne cilet nuk ke pas djeni. Pra, Kur'ani është fjale Allahut azze ve gjel, ku ne duhet të lidhemi me fjale në Allahut, jetojmë me fjale në Allahut, sepse mirësit janë në fjallën e Allahut. Të nderuar dëgjues, besimtar dhe besimtare, ka do që ka prej Kur'ani, ka do që ka leviz Kur'ani, ka madhru, ka shenjtru, ka beku. Kush prej nere e ka njoftur me laqen e njohur Gjibril? Askush. Por kush e bonit njohur? Gjibrili e zbriti Kur'anin Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Kush prej neve e ka njohur levhi mahfudhin? Askush. Allahu azze ve gjell na tregoj se Kur'anin e zbriti në levhi mahfudh. Kush prej neve e ka njohur muajin e Ramazanit? Askush prej neve. Allahu tha shehru Ramazan e ledhi unzile fi il Kur'an, pra në muaj në Ramazan zbriti Kur'ani, u boj njohër ky muaj. Kush për njëve e ka njohër natën e kadrit, askush, pos kur atër Allahu azze ve gjell në lajmëroj se zbriti Kur'ani, inna nëzel në u fi lejlet il kadr, ne e zbritëm Kur'ani në natën e kadrit. Po kush e ka njohër gjuhën arabe, askush, Kur'ani e bonit gjuhën arabe dveçant, ku ne i bojmë ibadet Allahut azze ve gjell në këtë formul që është gjuhë arabe. Pra Kur'ani ka do që ka lëviz, ka do që ka prek, pra ka bo, ka sjell bereqet. Edhe ne, cilët po e mundohemi t'i shpjegojmë fjalët e Allahut azze ve gjell, disa ajete, po edhe ju që i dëgjoni, pra me këtë Kur'an bekohemi të gjithë ne. Pra Allahu e quajti, pra Kur'anin ndodhit në gjarjet më të bukura që ne mund t'i lexojmë, mund t'i dëgjojmë dhe ne mund të meditojmë. Tjetra, e dyta, Kur'ani është shërim për shpirtin dhe trupin. Kjo fjalë nuk guxon të mbetet mendjet tona pa u thellur kuptimin dhe domethënien e fjalës shërim për shpirtin dhe për trupin. Sigur të lexojmë fjalën e Allahut, surat Isra, Allahu Azza wa Jall thot: "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil-mu'minin." Ne e zbritëm e shpallëm nga Kur'ani atë që është shifa, shërim, wa rahme, njëherit edhe mëshirë, për kë? Për besimtarët. Të jemi mirë njës, dhe falenderus Allahut subhanehu wa ta'ala për mundësin që na ka dhënë që ne ta kemi, pra shërimin dhe mëshiren, pra Kur'anin dhe gjindet dhe ne ta besojmë. Allahu e shtoftë imanin dhe besimin mbi fjalën e Allahut azze ve gjell. Ajeti tretë për cilën ne duhet ndalemi dhe të meditojmë dhe ne shpirtin ton, mendjen ton, trupin ton, ta qetsojmë dhe ta stabilizojmë në fjalët e Allahut azze ve gjell. Për të kuptu fjalën e Zotit, për të meditu në fjalën e Allahut azze ve gjell, nuk ka nevoj shkollë me kry fakultete, me studiu Koranin e tjere tjere. Duhet ta kemi një qetsi shpirtnore, vullnet dhe gadishmëri, dhe t'i lutemi Zotit Gjelle Gjelaluhu që Allahu Azze ve Gjell me na mundësu që ne fjallën Allahu Azze ve Gjell me kuptu. Shikoni, dëgjoni se është e rëndësishme një gjë të kujtojmë.
kemi shumë njerëz cilët kemi njerëz se cilët namin e diturise kanë din shumë. Njohin shkencat ndryshme, thellohen, gjanat edhe më të imta, por gjanën, por nuk i din atë më të lehtën, apo të themi më të qartën, më të thjeshtë, cila është besimi në Allahun Azza wa Jalla. Ka shumë dije, po që nuk beson Allahun Azza wa Jalla. Kemi njerëz se nuk kanë shumë dije, por janë besimtarë dhe besojnë Allahun Azza wa Jalla. Pse? Allahu Azza wa Jalla, kur lexon zemrën e atij i cili, in ya'lamu Allahu khayran fi qulubikum yu'tikum khayra, si thot Allahu, kur Allahu lexon hajrin në zemrën tuaj ju jep hajrin. Andaj sikur ne të ndalemi dhe të meditojmë në fjalën e Allahut ku Allahu thot law anzalna hadha al-Qur'an ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah. Sikur ne kët Kur'an t'ja zbritnim apo t'ja shpallnim ndo një mali, ndo një kodre. Ti o Muhammed kishe për ta pa se si aj mal, aj kodr, do t'ishte për ullur dhe do t'ishte bo copa, copa nga frika Allahu ta zëveqel. O til kel emthalu, në dhribu halin nasi, la allahum jetë fekkerun, kështu Allahu thot ne sielim shembuj, e shembuj për njerëz, kuptohet për ata që meditojnë. Është e rëndësishme që ne ta lexojmë Kur'anin. Sikur kujtojmë Ebu Umamen radiallahu anhu ku thotë se e kam dëgju pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem duke thonë ikra'u l-Kur'an, lexone Kur'anin. Kupton e Kur'anin, ndëgjon e Kur'anin, lexojeni Kur'anin. Pse? Përgjigjet Resulullah sallallahu alaihi wasallam, sepse vërtet Kur'ani do të ndërmjetësoj ditën e gjykimit për ata që e lexojnë. Sikur të kujtojmë edhe fjalët e Omer ibn Khattabit radiallahu anhu ku thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, një mend vërtet, Allahu Azze ve Gjell me këtë liber, pra me këtë Kur'an, do t'i ngrej disa popuj, do t'i lartësoj disa popuj. Ndërsa ndodhë dhe kunder ta, ndërsa disa të tjerë, do t'i degradoj. Të gjitha ta cilët kanë nga dishmëri me jetu me Kur'anin, me jetu me fjallën Allahu subhanehu ve ta'ala, Allahu ka mi ngrit, ka mi lartësu. Të gjitha ta cilët nuk dëshirojnë, refuzojnë, tjetojnë me fjallën e Allahut, nuk dëshirojnë të ndëgjojnë, ata do të degradohen, të nderuar dëgjuës. Por i përsis edhe njëherë, ta mësojmë, ta lexojmë, ta kuptojmë dhe ta jetojmë fjallën e Allahut, të knaqemi duke e lexu, e duke e dëgju dhe duke meditu. Fitojmë sevapet pa numërta, për një shkronjë, kili parasysh jo, të nderuar dëgjues, se për një shkronjë fitojmë 10 sevape. Vetëm kulu Allahu ahad i ka 46 shkronje, 46 gjerma, fitojmë 460 sevape. Ibn Kathiri, rahimahullah, thot, Kurani i ka 321.108 shkronja. Por i përsis, Ibn Kathiri rahimahullah thot, Kurani i ka 321.180 shkronja. Pasi kur ta bëni një llogari, unë e kam llogarin këtu, por ju vetë bëni një llogari, pra 321.180 shkronja, herë 10 sevape, sa del llogaria me e lexu tër Kur'anin prej elhamdulillahi deri në kul a'udhu bi rabbin nas. Njeriu i mençur, njeriu i zgjuar nuk lëshon këtë mundësi mos me i fitu këto sevape dhe këto shpërblime. Kalojmë në ajetin e 4-të, ku ne duke lexuar Kur'anin mësojmë një histori
Shumë interesante të Sulejmanit alejhiselam. Mësoj një histori shumë të rëndësishme të Ibrahimit alejhiselam. Sulejmani alejhiselam ju lutë Allahu subhanehu ve teala me një lutje të veçantë. Allahu azze ve gjell këtë ngjarje, këtë ndodhi Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem ja tregon, ja rrëfen, kemi bajmë apo e kemi fjallën me ajetin 19 të surës Naml. Allahu thot fatabassama dhahikan min qawliha. Sulejmani alayhis salam i ka shku buza nga zkaqesh kur e ka dëgju fjalën e kujt? Të milingonës. Historia është e njohur. Sulejmani alayhis salam mor rrugën, kishte një rrugtim ku duhet kalonte, ose milingone e urdhëroi grupit vet që truhet dhe të kujdeset se po kalon Sulejmani a.s. nga këtu dhe mos dëmtoheni. Dhe dhuntin dhe të mira që i kishtë dhonë Allahu azze ve gjellë Sulejmanit a.s. që a i kupton të edhe gjuhën e gjallesave tjera, kur e dëgjoj këtë kërkes të milingonës që ja boni milingonave tjera, fe të bese me dhahi kem min kavliha, Sulejmanit a.s. i shkoj i buzan nga zdë qeshi. Pasaj tha, wa kala rabbi e uzi'ni en e shkura nirmet e kelleti en amta aleje wa ala valideje. Sulejmani a.s. nuk u bo mendje mal, nuk u tregu arrogant. Sulejmani a.s. përve sa e kishte edhe për pasi tjera. A e kishte shërbim Sulejmani a.s. edhe erën që të lëviste prej një vendi në një vendi në një vend tjetër. Sa mund teste njeriu një muaj, Sulejmani a.s. vetë me ushtrin e vetë në përmjet erës, e este vetëm se për një paradite. Ishte mbret, ju lutë Zotit për një pushtet ku nuk e kishte askush para ti dhe pas ti mos ta ketë. Allahu ja dha. Allahu ja dha mundësin edhe që era ta lëviz dhe ta bart prej një vendi në një vend tjetër, e tjerë, dhe për këtë Sulejmani a.s. nuk u bo mendje madhë, nuk u bo arrogant, por e falenderoj Zotin dhe e bëni një lutje ndaj Zotit. Ku këtë lutje Allahu azze ve gjel poja rrëfen Rasulullah sallallahu a.s. dhe neve, që ne të marim sim të se si të jemi falenderus për të mirat Allahu që na ka dhonë. Rabbi, Zoti im. E uzi'ni en e shkura një emet e kelleti en am të aleje. O Zot, më frimza që unë të falenderoj ty, të jem mirë njës ndajteje për mirësi që mi ki dhonë mua, wa ala valideje dhe prindve të mi. Wa en e amele salihan tërda, dhe të falenderoj, o Zot, frimzo, që unë ty të falenderoj, të jem mirë njës ndaj teje, edhe që ma bore të mundur që unë boj pun të mira, tërda edhe ti tishe i knaqur. Wa edhilni i bi rahmetike, fi ibadike salihin, dhe o Zot, më fut me rahmetin tëndë, më radhit me rahmetin tëndë, me mshirën tënde, në grupin, në gjirin, e robëve të devotshëm. Këtë lutje e bëri Sulejmani. Të nderuar dëgjus, kjo lutje është e rëndësishme për mu, për ty, për të gjithë ne. Po mos tishte kjo lutje, dua e rëndësishme, nuk ja tregon të Allahu pejgamberit alayhis salatu wassalam. Nuk do të mbete kjo ajet vetëm se histori, por ka mbet histori dhe lezim dhe do të lezohet deri në ditën e gjykimit dhe mësim për neve se si na të jemi falenderus ndaj Zotit. Pra, o njeri, cili o mesajji që ne mësojmë, përfitojmë nga kjo lutje, nga kjo kalëp format i duasë Sulejmanit a.s. është, julus me vëmendje, ti dëgjojmë, ti kapim këto fjalë dhe të meditojmë, o njeri,
Nëse ke shëndet të mirë, falendero Allahun për këtë, se Sulejmani e bëri këtë. O njeri, nëse ti ke në rregull sytë, veshët, këmbët, falenderoja Allahun për këtë, kujto që tjetri këtë mirësi nuk e ka. O njeri, nëse ti ke shtëpi dhe vend strehim, falenderoja Allahun azze ve gjel për këtë, kujto që tjetri këtë mirësi nuk e ka. Nëse ti, o njeri, e vladët, fëmijët i ke shëndosh e mirë, falenderoja Allahun azze ve gjel për këtë. O njeri, nëse ti arrin të pish ujë me dorën tënde, bëni hamd, falenderoja Allahut azze ve gjel për këtë. Kujto që tjetri këtë mirësi nuk e ka. O njeri, nëse ti e kontrollon veten, logjikon, mediton, dëgjon fjalën e Allahut azze ve gjel, tani je duke i dëgju fjalët e Allahut, falenderoja Allahun për këtë se tjetri nuk e ka këtë mirësi që ty Allahu ta ka dhënë. O njeri, nëse ti dhe familja jote janë të ruajtur nga haramet, gjunahet, falendero Allahun azze ve gjel për këtë, kujto që tjetri këtë mërsi nuk e ka. O njeri, nëse ti dhe familja juaj ka nderë dhe moral, falendero Allahun azze ve gjel. O njeri, nëse ti je duke i boj ibadet Allahut, je duke adhuru Allahun azze ve gjel, falendero Allahun azze ve gjel për këtë se tjetri nuk i bon ibadet Allahut. Tjetri i bon ortak shok Allahut azze ve gjel. Ai tjetri adhuron lopën, ai tjetri kryqin, ai tjetri dikë tjetër, ai tjetri nuk adhuron askë. Kurse ti je adhurus i Allahut dhe përkujtus i ti, falenderus ndaj ti, për që e falenderon Allahun, ti falendero Allahut, falenderimit ton bëj falenderim ndaj Allahut. O njeri, nëse ti je falenderus ndaj Allahut, e je mirë njës ndaj Allahut, ti do t'i gëzësht mirat Allahut azze ve gjel, dhe Allahu azze ve gjel do t'i shton edhe më të tje të mirat Allahut. Pra, pa e rumbullaksojmë, duan dhe lutjen, meditimin, pra jemi në drit, me dritën e ajetit, nënjetë të surës Neml, pra me duan e Sulejmanit a.s. atëherë ti falendero Zotin Gjelle Gjelaluhu, sepse kështu ishin falenderus edhe pejgambert Allahot. Pra, kjo ishte lidhshmëria jote, modeli jot është Sulejmani a.s. model për adhurim, për falenderim, për një mirë njohje, për respekt, Muhammedi alayhisalatu vesselam i kishte pejgamber sa Allahu ja tregoi këtë ngjarje atij. E ne e kemi model për mirënjohje, për falënderim dhe për besim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe Sulejmanin alayhisalam. Por ku jemi te Sulejmani alayhisalam, gjithsesi se duhet edhe ti kujtojmë edhe disa lutje dhe falenderime të Ibrahimit alayhis salatu vesselam. Allahu azza ve jall i atregoi pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ibrahimi alayhis salam, të nderuar dëgjues të Radio Pendimit, i ka bërë 5 lutje, 5 dua. Ibrahimi a.s. Allahu regjistron Kur'an shumë lutje, shumë dua. Po tani e kemi fjallën për një 5 dua lutje të Ibrahimit a.s. Ibrahimi a.s. ju lutë Allahut me 5 dua, po para 5 këtyne duave dhe lutjeve, Ibrahimi a.s. ja shprehi Zotit Gjelle Gjelaluhu 5 falenderime, 5 mirënjohje. Andaj edhe ti kur ti lutë e Zotit, falenderoj e Zotin. Bërë një hyrje
Falenderoj Zotin, o Zot, ma ke dhën kët. Numëroja Zotin Gjelle Gjelaluhu. Dhe pasaj bën e lutjen. Ja pra, se si ti lutë Zotit, e kemi model Ibrahimin a.s. Ibrahimin a.s. kur ju lutë Zotit, i parapriu me pas falenderime. Çka e falenderoj? Allahu të regon, thot, e ledhi khale kanife huve jehdini, tha Zotit. O Allah, o Zot, ti aj që më kryove, e ledhi khale kani Zoti, është aj që më kryoj. Fehuve jehdini, Zoti është aj që më ullzon. O ledhi huve ju taimu ni ve jeskini, Zoti është aj që më ushen. Dhe Zoti është aj që më jep me pi. O i dha merit të fehuve jeshfini, dhe unë kur të smurem, Allahu është aj që më shëron. O ledhi ju mi tuni, thumë me ju hjini, Zoti është aj që më vdes, e mandej është aj Allahu Azze ve Gjell që më njallë. O ledhi dhe falenderimi i pest, o ledhi atmau en i agufira li khati e ti je u me din. Allahu është aj për cilët unë kam shprejes ymëz, se do të mi falë mkatet e mija, gjynat e mija në ditën e gjykimit. Pasaj, Ibrahimi a.s. i bëri këtë dua. Ti dëgjojmë me vëmendje. Rabbi, hebi li hukmen, wa elhekni bis salihin, o Zoti im, më dhurot dituri dhe më radhit, më rendit me njerëzit e mirë. Inderuar i dëgjues, inderuar a dëgjuese, lut ju Allahut Azze ve Gjell, Allahu me dhon dituri. Një lutje e til, një dua e til, o Zot më jeb dituri, është lutje dhe dua që e boni Ibrahimi a.s. Rabbi heb li hukmen, o Zotim, më dhuro dituri. Dhe çka? O el hikni bi salihin, dhe më rendit me të mirët. Nuk ka ma mirë se sa njeri ju mu kon i renditur, i radhitur, mu kon grupin e njerëzve të mirë. E, për me të radhit Zoti me njerëz të mirë, duhet më ju lutë Allahot. Duhet me bo dua se këtë e bori e bani Ibrahimi a.s. Pra o Zot, më dhurot dituri dhe më radhit me njerëz të mirë. Dua në dytë. Wa gjalli lisane sidqin fil akhirin. O Zot, mbëj që të përmendem për të mirë të generatat brezni të arshme. Të nderuar dëgjues, dëgjon e mirë. Ibrahimi a.s. ju lutë Zotit, o Zot, bonum prej atyre që unë të përmendna për të mirë, në breznit në generatat e arshme. Lutë ju Allahut, që Allahu me të bon nga ata besimtar të mirë, nga ata vepër mirët, që radhitesh në radhët e njerëzve të mirë. Doan e tretë, u e gjalni min warathët i gjennetin naim, o Zot, mbën trashigimtar gjenneteve të begatshme. Doan e katërt, Ibrahimi a.s. me boni, wahu fir li e bi, innehu kjane min e dhalin. Allahu akbar, qashtja e prinderimit. Këtu, Ibrahimi a.s. ju lutë Allahot, Allahot me falë babën e ti, se ishte idhujtar, ishte pabesimtar. O Zot, falë babën tim, sepse ajo është në dalalet dhe në humbje. Lutja e pest, wala të khzini jehu me ju bathun, dhe o Zot, mosëm turpno, mosëm mara, në ditën kur i ngjallën njerëzit, jehu me la jenë fe umalu, wala benun, dhe në atë ditë kur nuk bën dobi, as mali pasuria dhe as evlat, illa men et Allahe bi kalbin selim, për pos vese ai i cili vjen me zemër të pastër tek Allahu. Këto lutje, këto dua, që
të Ibrahimit a.s. të ndëruar dëgjues të radio pendimit janë të rëndësishme, janë të vleshme që ne duhet t'i kemi në konsiderat. Sikur ti dëgjosh edhe njëherë, kur t'i pët rasti dhe mundësia këto lutje, dhe lutju Zotit me zemër, me përkushtim, me përgjërim, me thjesi duke e prezentu namazin ton, në sejden ton dhe në rukun ton dhe robërin e plot para Allahut Azze ve Gjell. Pra, të lidhemi me mishe me shpirt, me fjallën e Allahut Azze ve Gjell, të lexojmë duat e pejgamberve, e të meditojmë duat e pejgamberve, dhe të përfitojmë ta kujtojmë këtë të ndëruar dëgjues. A ka pejgamber i Allahut që ju ka lut Allahut Azze ve Gjell dhe Allahut nuk i ka ofru zgjidhje? Jo. Lexo Kur'anin fund e krye, fillim dhe mbarim. Allahu Azze ve Gjell na tregon për lutjet e pejgamberve. Dhe ato të gjitha kishin zgjidhje. Më vonë do të shohim edhe se si ai pejgamberi i sëmur ju lut Allahut. Pejgamberi tjetër i cili do të thotë ishte i burgosur në barkun e peshkut dhe Allah i ofroi zgjidhje e tjerë e tjerë. Pra, hallet tona, dertet tona, ti drejtojmë ti lutemi Zotit, Allahu ofron zgjidhje. Kalojmë në ajetin e 5. Falja dhe mshira, pra istighfari dhe rahmeti, janë të rëndësishëm për çdo besimtar dhe besimtare. Jeta jon, gjallëria jetesa jon, është, nuk është jetes, nuk është gjallëri, pa falje dhe mshirë. Leula të staufiru në Allahe, pra me ajetin e 5, leula të staufiru në Allahe, leallekum të rhamun. Pse nuk kërkoni nga Allahu falje gjynave që të mund të mshiroheni? Allahu na drejtohet. I drejtohet krijesës njeri, besimtarit, njeriut. Pse nuk kërkon falje istighfar pe Allahut? Që mund të mshiroheni? Pra, falja, kërkimi faljes istighfarit, është i lidhur me rahmetin Allahut Azze ve Gjell. Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem na porositi ja juhen nas tubu ila Allahi was taufiru. O njerës, pendoni të Allahu dhe kërkoni falje pre Allahu të azze ve gjel. Shekhu l-Islami Ibni Tejmi o rahimahullah Allahu em shirof thot istighfari është prej hasenateve të mirave matma matë mëdhaja, është dera porta e shumë gjanave, kush ndin mangësin fjalë, kush ndin ngushësin fjalë, në punë, në gjendje, në risk, ka ngushësi, ngushësin, gjendjen e ngushët tjetesës, riskut, idares, ka ngushëtim në stabilitetin e zemrës, atër t'i këthet, të uhidit dhe istikfarit, pra thuje, la ilahe illallah, dhe estaufirullah, në këto dyja është shifaja, në këto dyja është ilaci, këto dyja është shërimi, këto dyja është mjekimi, në këto dyja pra në të uhid dhe istikfar, pra Allah dhe, leula të estaufirun Allah, pse nuk kërkoni falje nga Allah, për gjunat e juaja, leallekum të rhamun, që të mund të pshirani dhe të fitoni rahmetin Allahot. Me dritë, në ndritën, me dritën e ajetit të radhës, pra ajeti 6, Allahu i lartësuam, ja kujton Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem dhe çdo besimtari lutjen e dhënunit. Kush o pra dhënuni? O fjala pra për Yunusin aleyhis salam, të nderuar dëgjues të radio pendimit. Allahu i arrafen në gjarjen pejgamberit alayhis salatu vesselam dhe i thot i dhehebe mughadhiban o Muhammed kujtoje Yunusin kur i ku i zemrum
Junusi a.s. është bo nervoz, është zemru me popullin e vetë, dhe pa lejen e Allahut azze ve gjel i klargohet. I dheheve mogadiben, o Muhammed, kujtoje Junusin kur iku i zemruar. Pra, të nderuar dëgjues, zemrimi e nxjerr njeriu nga vetja. Dhe njeriu, kur zemrohet del prej vetës dhe pastaj bën veprimet pa llogaritura. Junusi a.s. u zemru, boni një veprim të pa llogaritur, pa lejen e Allahut azze ve gjel, o largu prej popullit vet. Allahu na tregon, thot, fëllvan ne, elle nëkdirali, mendoj se nuk e denojmë, nuk e denojmë Junusin a.s. Allahu për i tregon pejgamberit a.s. i zemrum u largu prej popullit vet, prej kombit vet, palen e Allahut azze ve gjel, fadhan e len nëkdir alej, mendoj Junusi a.s. se ne nuk e denojmë. Dhe Allahu azze ve gjel e denoj Junusin a.s. pse e bëri këtë gabim. Si e denoj? Historia është e njohur, por nuk e kemi hapsirën dhe mundësin ne këto, për shkak minutazhës me spjegu edhe historinë, dhe Allahu azze ve gjel e burgosi Junusin a.s. në barkun e peshkut. Aty Junusi a.s. Allahu na tregon, thot, fena da fil dhulumat, thiri, ju lut, i boni dua, i boni rigja, Allahu azze ve gjel në ersira. En la ilahe illa ante, subhanek e inni kuntu min e dhalimin, s'ka zot tjetër përveç teje, subhanek, qofshi lavdrum o zot, me të vërtet unë kam gabu. Pra, thiri nga arsira, klithi nga arsira, nga frika, i vetmum, që nuk kishte asë një shpres në diko tjetër që Allahu Azze ve Gjell mi ofru, që të shpëtoj, veç shpresën Allahu Azze ve Gjell në rahmetin e ti. Pra, Junusi kure e boni këtë leshim, pra po që i gaboj, i boni këto veprime, qka? Ju këthuj Allahut me tauhid, tha la ilaha illa Allah, pra la ilaha illa antë subhanik. Pra Allahut azze ve gjel ju këthuj me lavdrim dhe madrim, dhe njëherit i një kuntu min e dhalimin, Junusi a.s. e pranoj i gabimin dhe tha, o Zot kanë gabu. Dhe Allahu azze ve gjel duan lutjen e ti e pranoj dhe e qitin në thot, pra nga thellësia e detit në barkun e peshkut, e qiti pra në tokë. Pra, sa herë që ti o inderum, o enderuar, bon një gabim, shpejton pranimin e gabimit, shpreson në faljen dhe mshiren e Allahut azze ve gjel, shkurt dhe shqip, bëje të njëjtin veprim që e ka bo Junusi a.s. Çka Allahu? Allahu tha, festejbna lehu, ne ju përgjigjëm lutjes duas Junusit a.s. Wa ne gjejnahu min el gham, dhe shpëtuam nga brengosja. Dhe Allahu këtu në pjesën e dytë, për cilën ajetin tani do të lexoj dhe do të përkthej, të nderuar dëgjues, është myshdeja, shpresa, si harishi që Allahu na jep. Nuk përfundoi Allahu me kaq, me na tregu një histori të Junusit a.s. Kështu veproj, besoj në Allahun azze ve gjel, e lartësoj Allahun azze ve gjel, e pranoj i gabimin dhe Allahu e shpëtoj. Dhe Allahu këtu puna përgëzon. Wa kedhalike nun gjil mu'minin, kështu do t'i shpëtojnë besimtartë. Kedhalike nun gjil mu'minin. Pra tre kushtet e shpëtimit janë. Në një, nëzitimi pra. Për shpejtimi, dy, thirja, lutja, kërkimi, me ju drejtu Allah, dhe tre, për ulja. Ju për ulja Allah, ta zëvejgjel Junusi a.s. Allah e shpëtoj, për diri sa ne gabojmë, mkatojmë, bojmë gjunahe, etjer, ne kemi një Allah që mund të drejtohemi, dhe Allah u kërkon që ne të drejtohemi ati, dhe Allah u në shpëton. Pra, të nderuar, nga kjo mësojmë edhe kjo, edhe këtë, nuk duhet ne të demoralizohemi dhe të largohemi dhe tërheqemi prej thirrjes davetit.
i tham dikujt besoj, nuk besoj, i tham dikujt të filloj të fale namazit, nuk po fillon, për i tham gruas të filloj të mbulohet, ta fale namazin, për i tham babës të filloj namazin ta fale, për i tham nanës shtu, nuk po dëgjojnë edhe unë e mu nuk i thrasat, a jo, nuk duhet të tërhiqemi, nëse ne tërhiqemi prej thirjes, demoralizohemi, tërhiqemi prej thirjes, atëherë ne mund të burgosemi, të denohemi me burgim, qashtu për cilën e vuajti Junusi alayhissalam. Me një fjalë, po e thjesoj ketë. Këshill vetes, këshill hoxhallarve, këshill besimtarve, vëllezërve dhe motrave, asnjëherë mos ta mendojmë që ne u lodhëm dhe mo ky nuk po beson dhe ne po tërhiqemi prej davetit. Nëse ne tërhiqemi prej davetit, Zoti na sprovon, ashtu siç e sprovoi Junusin alayhissalam. Nëse ne vazhdojmë të jemi në shërbim të fjalës Zotit Xhelle Xhelalu, me as sa dim, me as sa kemi pak njohuri, duhet njerëzit t'i këshillojmë dhe t'i ulëzojmë. Nëse ne nuk jemi në shërbimin e fjalës së Allahut, atë tërhiqemi nga ky shërbim, atër Zoti Gjellëshanu na shërben dhe na sprovon, pastaj jemi shërbim të grupimeve të ndryshme, të partive të ndryshme, të gjatë, të vijave të gjata, e vijave të majta, etjer. Pra të jemi, këshilloj vetën dhe të tjerë, të jemi në shërbim të fjales së Allahut. Atëherë ku ne tërhiqemi nga shërbimi fjales së Allahut Azze ve Xhel, Allahu Azze ve Xhel na sprovon me shërbime tjera dhe kështu na dëshkon. Në ndritën e ajetit të 7, që ka të baj me qëndru e shmërin e zemrave, si kur ta lexojmë fjalën e Allahut, Wallahu jehdi me jeshe u ila siratin mustekim. Allahu drejton atë që do në u të drejt. Edhe njëherë, Allahu, Wallah, jehdi, Allahu ullzon, drejton, men jesha, këtë don, ila siratin mustekim, në rrugën e drejt, në ullën e drejt. Për që të, edhe prej duave të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, Muhammedi alaihi salatu wasallam, ishte Allahumma thabbithu wa ja'alhu hadiyan mahdiya. O Allah, qëndroje, bëje ulzus të ulzuar. O Allah, bëje atë ulzus dhe të ulzuar. Allahu em shiroft, Shejhul Islam Ibn Taymiyyah kur thot, një njeri pra mund tjetë prej njerëzve ma inteligent, po Allahu e vërbon nga gjanat më të qarta. Po një njeri mund tjetë jo inteligent, apo si shthemin edhe si shpremin e, pa koktash, jo aqim pret, por Allahu e uzon. La haule o la kuete illa billah. Ska lëvizje, e as forës, përvese me dëshiren e Allahut azze vejer. Ska ndryshime, as fuqi, pos me dëshiren e Allahut. Kush mështetet, ta mbajmë mend këtë fjali. Kush mbështetet mendjen e vetë, njohuritë e veta, dijen e vetë, ja se une nuk ka, unë di, dështon. Kush bëhet modest, i sinqert, i lutet Zotit, kërkon ndihmën e Allahut Azze ve Xhel, Allahu i jep suksese. Për që to t'i lutemi Allahut Azze ve Xhel, me duan dhe lutjen, ja muqallib el kulub, thebbit kalbi ala dinik, o ndryshu si zemrëve, forcoje zemrën time në fen tënde. Pra, Wallahu jehdi me jeshau ila sirati mustekim, në ndritën e këti ajeti, Allahu drejton atë që do në utë të drejt. Ska nimet, dhunti dhe dhurat më të madhe nga Allahu Azze ve Xhel, se sa qëndru e shmëria e zemrëve. Në dritën, me dritën e ajetit të radhës, kemi të bëjmë me Dhul Gjelali wal Ikram, një prej emrave, cilësive dhe sifateve të Allahut Azze ve Xhel, o Zotnus i madhështisë dhe i nderimit. Pra kemi ajeti
27 të surës Rahman, Dhul Gjelali Vel Ikram, Allahu Azze ve Gjell është Zot i madhështisë dhe i nderimit. Ky emër, të nderuar dëgjues, është përmendur vetëm emri Allahut Azze ve Gjell, Dhul Gjelal Vel Ikram është përmendur vetëm se dy herë në Kur'an dhe atë në surat Rahman, pra edhe te barekesmu rabbike dhul gjelali vel ikram, i bekum qoft emri Zotit tënd i madhështisë dhe i nderimit. Ky emër apo lutja, duaja me ju lut Zotit xhelle xhelalu me kët emër ka pesh, ka rëndësi. Shpresoj dhe mendoj të nderuar dëgjues të Radio Pendimit të jeni të vëmendshëm në kët dua. Pra emri dhe cilësia Allahu Dhul Gjelali Vel Ikram, o Allah, ti e që zotron, Dhul Gjelali Vel Ikram dhe me thonë, o Allah, ti e që zotnon madhështin dhe nderimin. Ne e përkëthym Dhul Gjelali Vel Ikram, por lutjo ti në original, ja Dhul Gjelali Vel Ikram, pra o zoti madhështis dhe nderimin. Këtu, të nderuar dëgjues, vlen të përmendet se kemi një hadith të Resulullahit sallallahu aleyhi vesellem ku na porosit, na këshilon, na mëson që ne ti lutemi Allahut azze ve xhel me këtë emën. E lidhu bija dhe l'gjelali vel ikram. Pa reshtur, pa ndërpre, lutju një Allahut me ja dhe l'gjelali vel ikram. O Zot i madhështisë dhe i nderimit. Dietarët në shpjegimet e tyre në mësojnë se ai njeri i cili i lutet Allahut Azze ve Gjell me këtë emër, Allahu Azze ve Gjell i ofron zgjidhje. Po ndalu dhe medito pak. Kur ne e shqiptojmë qëtë emër Zotit Gjelleshanu ja dhe l'Gjelali vel Ikram? Si kur tishmi zbashkum në një vend, kisha me bo këtë pyqje dhe kisha me prit këtë përgjigje, po tani jemi në Radio Pendim këtë mënyrë, vetëm se muj me bo këtë pyqje. A ju kujtohet të nderuar dëgjues të Radio Pendimit, kur e themi ne qëto? E dini dhe e theni, e thoni shpesh, po se di tani a ju kujtohet. Kur të përfundoje namazi, a namsoj Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, mësi ta falë mi farzin, tri herë themi, estagfirullah, estagfirullah, dhe pas taj qka? Allahumme ente selamu, wa minke selam, te barakte ja dhe l'gjelali vel ikram. Edhe kur? Thuat kjo lutje. Kjo lutje thuat edhe një një rast të veçantë, ku e kemi një hadith të veçant Enes ibn Malik radiallahu anhu thot, ishim ullur me Muhammedin sallallahu alaihi ve sellem në gjami, dhe njëri, një person erdi dhe po falej. Ky personi e boni ruqun, e boni sejden, të shehudin, dhe në të shehud në të jatin e fundit, ju lutë Zotit Gjelleshanu. Allahumme inni es'aluke bi enne leke alhamd. La ilaha illa ent, el mennanu bediu s-semawati wal ard, ja dhel gjelali wal ikram, ja hayu, ja qayyum. Pe përkthejmë pra duan, o Allah, unë të lutem ty, ty të takon lavdia, nuk ka të adhurum me drejt përveçteje, ti e dhuru si madh, pra el mennan, bediu s-semawati wal ard, ti e kriju si qiejve dhe tokës, ja dhe l'gjelali vel ikram, o Zot, o ti që zotron madhështin dhe nderimin, o i, ja hayu, ja qayyum, i ka bua dhe këtë pjesë tjetër, dhe, kjo sahabi të regon, kur u lut kjo person namaz, dhe ne e dëgjum këtë lutjen e ti, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, a di që ka thonë? Ka thonë, pasha Allahun, që ky ju lutë Zotit me emrin e ti të madhë. Pra në këtë dua, është edhe ja dhe l'gjelali vel ikra. Jemi edhe me ajetin e non, pra në dritën e ajetit e non,
të ndëruar, wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatu lil-mu'minin, dhe ty të shpallëm nga Kur'ani shërim dhe mëshirë për besimtarët. Dëshiroj të kujtoj, spari, tja kujtoj vetës dhe juve, Allahu Azza wa Jalla thot Kur'anin e kemi bo shërim për juve. Rasulullah në një hadith thot të da wow ibad Allah, shërohën i orob të Allahut. Fe inna Allah lem jada daen illa wada ma'ahu shifa. Nuk ka ndodhë si Allahu Azza wa Jalla me kriju ndë një smundje e mos tja baj ati ilaqin. Por, ne përmendëm këtu shërimin me Kur'an. Dëshiroj në nënvizoj, zbashku të kujtojmë të nderuar dëgjues të radiopendimit. Mjekimi, shërimi, ilaqi nuk është veç me ilaqe, medikamente dhe me mjek. Ngulit në këtë mendje mirë, vetëm se ilaqet, medikamentet, nuk shëroj njerëzit. Po shërimi bëhet edhe me diçka tjetër. Shehul Islami, Ibn Tejmi, Allah e më shërof, thot, shumë pejtë smuve shërojnë pa mjekim, jo me ilaqe. Edhe njerë, shumë prej njerëzve të smut shërojnë pa mjekim, pa ilaqe. Si? Me një lutje të pranum pash Allahun. Shumë prej njerëzve, Ibn Tejmi, Shehul Islami, thot, shërojnë pa ilaqe, pa mjekim të doktori. Me çka? Mbajen mend, shënoje, regjistroje, me një lutje të pranum. Pastaj vazhdon Shejhul Islami Ibn Tejmije thot, ka prej njerëz që shëron me një rukje të dobishme. Ka prej njerëz që shëron me një zemër trime guximtare dhe ka prej njerëz që shëron me një tawakkul të mirë mbështetje në Allahun Azza wa Jall. Ibn al-Qayyim thot, dhikri për kujtimi Allahut, pendimi tek Allahut, namazi janë shërues më të mirë nga smundjet dhe janë këto sebep që njeriu me gëzu shëndet. Po ashtu Ibn Qayyim rahimahullah thot, nuk ka smundje, qoftë ajo e zemrës apo e trupit, vetëm se në Kur'an e gjen rrugën e drejtimit për ilaç dhe shërim. Është njëri prej dietarëve Muhammed bin Nasr al-Marwazi thot, nuk ka ndonjë devotshmëri i taat që Allahu e largon azapin sikur se namazi. Ibnul Jauzi rahimahullah thot, leximi i Kur'anit ndikon, vepron në gjoksë në zemrat e të smuta ashtu siç e shëron mjalta trupin, kështu e shëron edhe Kur'ani smundjet e mbrendshme të zemrës. Ibn Hajar rahimahullah thot, Allahu azza wa jall për evliat e ti gjatë iptilas, ka bo rrugdalje dhe zgjedhje. Qa? Osh Kurani fjala e ti. Shej Abdurrahman e Sadi, Allah e mëshirof, thot, duaja është arma e njerëzve të fort. Duaja është arma e dobdve, duaja ishte strehimi pejgamberve dhe njerëzve të zgjedhur. Në dritën e ajetit 10 dhe me këto po e përmbyllmi, mirësia Allahut ndaj teja është e madhe o njeri. Wa kana fadlullahi alejke, wa kana fadlullahi alejke adhima, mirësia Allahut o njeri ndaj teja është e madhe. Të ndëruar dëgjues, kujto se Allahu ndalu mirësi dhe Allahut numroj. Kujto se Allahu zgjoj e ta mundsoj që ti të qëndrosh namaz dhe të falesh namaz ditën e natën dhe ta jetosh knatësin e Allahut dhe ti lutesh Allahut. Kjo është mirësi prej Allahut, falendera Allahut. Kujto se si Allahu Azze ve Gjell ty ta mundsoj që ti ta dëgjosh fjallën e Allahut e të shkosh në gjami nërësirën e natës e tjere tjere, edhe kjo është mirësi. Kujto se Allahut si ta heki borgjin, ta largoj borgjin, ka ti nuk e kemë ndu fare. Kujto se Allahu ta mundsoj ti me bo mirë, me ndihmu jetimin, nevojtarin, grujën e vej, ngratë e tjere tjere. Kujto se si Allahu Azze ve Gjell të shpëtoj e ta largoj të keqen. Kujtoj këto dhe të tjera që ti
ja vlen ti kujtosh. E gjithë kjo, wa kane fadlullahi aleike adhima. Pra kjo është mirësia e Allahut ndaj teje, që është mirësi e madhe. Pra thamë se do të kalojmë, apo do të jemi me këto këshilla ullzime, meditime mbi rreth 20 ajeteve, po kaq patëm kohë me i përmbyll këto 10 ajete, shpresojmë me leje nga moderatori që edhe në pjesën tjetër që ishte për pyetjet e juaja, po ne ta zojmë kësaj herë hapësirën që ti përgjigje, që të shtjellojmë edhe 10 ajete tjera, shpresoj që spari fillimisht të kem dobi unë edhe ju, dhe zbashku të jemi në rahmetin, faljen dhe mëshirën e Allahut. Gjerë në pjesën tjetër të shtjellimit edhe të 10 ajeteve tjera, ju lënë në mbrojtjen dhe kujdesin e Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Po të dashën miq, ishte kjo pjesa e parë e misionit Oqeani Diturisë. Ne shkëputemi për pak çaste me marketing dhe me një ilahi për të rikthyer më tej me pjesën e dytë të misionit. Vazhdoni çndroni me ne. Të dashën miq, jemi me misionin Oqeani Diturisë dhe tani është koha për pjesën e dytë të këtij misioni. Dhe si zakonisht kishim pyetje dhe përgjigje, por këtë javë e kemi vendosur të bëjmë paksa më ndryshe dhe do vazhdojmë me ligjërat. Pra që ishim duke trajtuar në pjesën e parë nga Hoxh Ulvi Fizullahu. Edhe vazhdojmë edhe më tutje me ajetet e mbetura. Hoxh, fjalën e kalojmë juve, mund të vazhdoni inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Edhe një herë, pra vazhdojmë me ajetet cilat do thot vetëm pa i përfshi. Shpresojmë dhe që këto ajetet me këto ajetet ndriçohemi me dritën nurin e këtyne ajeteve. Me ajetin 23 të surës Araf kemi të bëjmë me lutjen një dua të Ademit a.s. babait njerëzimit. Historia e mëkatimit, gjunahut të Ademit, është e njohur për ne, dhe në momentin ku e bën gjunahun, Allahut ju lutën kështu: Kala, Rabbena zalemna anfusena, wa in lam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Zotin, ne vetës i kemi bë dam. Këto është dy vetë, jo nuk janë një. Pra Ademi a.s. dhe Hawaja, që të dhëtë ju lutën Zotin Gjellëshanuhu, o Zot, ne i bëm zulum dam vetës tonë, e nëse ti nuk na falë, e nuk bën rahmet neve, ne do të jemi nga ata që do të humnim. Pësimi nga kjo është që sëherë që i mëkatojmë Allahut, bojmë gjuna, ti lutemi Allahut Azze ve Gjell, ashtu si që lutë Ademi a.s. Dhe me njëherë e mori përgjigjen Ademi a.s. nga Allahu Azze ve Gjell dhe e fali. Kështu Allahu na fal e na mëshiron. Po i bom gjuna, po më katum, ti lutemi dhe të shpejtojmë me shpejtësi në pendim, Allahu pa dyshim që na fal. Për të jetuar dhe për të ndriçu me dritën nurin e ajetit radhës, kemi të bojmë edhe me një dua lutje, pra duat lutjet, cilat Allahu Azze ve Gjeli përmen në Kur'an, i shënën i registron në Kur'an, jo në të rëndësishme për gjithë ne. Kemi lutjen e Nuhut a.s. Ajo lutë kështu Allahu Azze ve Gjeli: Rabbi gëfir li, wali valideja, wali mendekhale bejti mu'minen, wali mu'minine, wali mu'minat. Zotim, falem mu, prenderit e mi, dhe kush ka një shtibin ti me si besimtar, edhe besimtarët e besimtarët. Në dritën ajetit tjetër, pra, në lutjen e radhës, pa tjetër që javlen dhe duhet veqojmë edhe dy lutje tjera të Ibrahimit a.s. Në pjesën e parë,
Përmendëm 5 lutjet e Ibrahimit a.s. me 5 falenderime, por Ibrahimi a.s. e bërë edhe një lutje kështu, që ne ta kemi model, ti lutemi Zotit, Rabbi gjalli mu kime salati u emin dhurrijeti, o Zotim, mbën mu, edhe ata, prej pasazve të mi që ta falin namazin, Rabbena wa ta kabbel dua, o Zot, pranoje, bënë kabul duan lutjen time. Ibrahimi a.s. Rabbena këfirli, e bërë edhe këtë dua, wali valideje, wali l'mu'minine je u me kumul hisab, o Zotin, falem mu, printerit e mi, dhe gjithë besimtart, atë ditë kur do t'jepet logari. Ibrahimi a.s. bërë lutje për vete, për prenderit, dhe për të gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. Andaj, i nderuar i vla, motër e nderuar, të nderuar ndëgjues, të jemi të kujdesshëm, të lutemi për vetet tona, për prenderit tonë dhe për besimtarët në përgjithësi. Në dritën e ajetit të radhës, në surët Jusuf, ajeti 105, është një lutje dua e veçant, specifike e veçant e Jusufit a.s. Jusufi a.s. ju lutë Zotit, Rabbi kad atejteni min el mulki, wa allemteni min te uilil e hadith, o Zotim, ke dhonë pushtet. E ma ki botë mundër me imsu komentimin e andrave, fatër as samawati wal ardi, ti e kriju si qejve dhe tokës. Ente vali ji fit dunja wal akhira, ti e mbrojt si im në këtë botë dhe në botën tjetër. E falenderon Allahun Azzevegjel Jusufi a.s. duke i thonë Zotit, ente vali ji, ti e mbrojt si im në dunja e në ahiret. E qka, te ofeni muslimen, merë ma shpirtin si musliman vetëm. U alhekni bis salihin dhe më shëshro me punë të mira. Me njerëzit që punojnë të punë të mira. Pra lutju Allahut Azze ve Gjell. Sepse ajo është mbrojtë si jëtë në dynja dhe në ahiret. E lutju Zotit që Allahut ta mundsoj që të vdesësh si musliman. Lutja tjetër që është e rëndësishme dhe ne duhet t'jemi të kujdeshëm e t'i lutemi Allahot Azze ve Gjell, kemi edhe lutjen e Shuajbit a.s. Rabbena ftah bejnëna, o bejnë kaumina bil haq, o anë të khajru l-fatihin, fatihin. O Zot, ti vendos pra mes nesh dhe popullit ton me drejtësi, ti e gjyqtari më i drejtë. Mos harrojmë edhe ti kujtojmë edhe dy lutje duat e të ndryqohemi me dritën e këtyne dua, dy duave të Musaut a.s. Musaut a.s. të nderuar dëgjues ka bo disa lutje, ato janë të regjistrume në Koran. Por e bëni edhe këtë lutje, Rabbi inni dhalem të nefsi. Fau fir li fa gafara lehu. O Zotun i bona zullon vetës. Falem mu, fa gafara lehu. Dhe Allah o thot, e faljat, innehu huel ghafurur rahim. Allah o është falës i madh dhe mëshiru si madh. Një lutje tjetër e veçant e Musaut a.s. Rabbi, bi, kal, Rabbi bima an amta aleje, felen e kune dhahiran lil mujrimin. O Zot, pra to të mira dhun ti që me kjedhon mu, unë nuk do t'jem ndihmtar në gjunahe njerëzve gjunahqar e njerëzve kriminal. Lutja tjetër, duaja tjetër e Jubit a.s. kur ai e dim historin, ngjarjen dhe ndodhin, ishte në një gjendje trant smundjes, dhe ju lutë Allahut, Allahu po na tregon, wa Jube idhna da rabbehu enni mesenje dhur, wa anta arhamur rahimin, o Zot, mgjeti fatkeqësia, kurse ti e më i mëshirshëm nga të mëshirshmit, më një herë Allahu ja pranoj lutjen duan e Jubit a.s. Nëse ti e ngushtë
dhe në ngushtim me një smundje, e me smundje, lutje Zotit me lutjen e Ejubit a.s. Zekiria a.s. po ashtu ju lut, Allahot Azza wa Jel, Rabbi la të dherë një fërden wa ente khajru l-varithin, o Zotim, mos më ledh vetë mu, ti e trashëgimtari më i mirë, shdo kush që është i sprovum, nuk ka fmi, nuk ka evlat, li ti lutet Allahot Azza wa Jel me këtë dua, Allahu Azza wa Jel, ja letëson gjendjen. Jakubi a.s. e paraqiti piklimin, shqetësimin të Zotit kështu, Kale, innema eshku bethi wa huzni ila Allah, wa a'lemu min Allahi ma la ta'lemu. Pra unë zemrimin dhe piklimin tim, mërzin time, i aparaqes vetëm se Allahot. Çdo piklim, çdo mërzi, çdo shqetësim që e ke, paraqitja Allahot. Tregoja Allahot, Allahu e kanë halin dertin tonë të ofronë zgjidhje. Lutja e Muhammedit a.s. ishte, dhe me këto po e përmbyllmi, Rabbena atina fit dunja hasana, wa minhum pra me jekulu, Rabbena atina fit dunja hasanaten, wa fil akhirati hasanaten, wa qena adha benar, o zotin, na jep mirësin këtë bot, dhe në botën tjetër, dhe runa prej dënimit, zjarë i gjehnimit. Këto ishin, disa uzime, disa këshila, mësime, pra, i kalum, disa minuta në dritën e ajeteve fjalëve të Allahut Azza wa Jall. Të nderuar shikues, dëgjues. Çka ti lutemi Zotit? Si ti lutemi Zotit? Kështu ti lutemi Zotit me këtë dua dhe lutje që po na mëson Zoti si më lut Zotit. E çka të kërkojmë prej Zotit Xhella Xhelalu? Kërkoje prej Allahut Azza wa Jall pamundshmën. Allahu ty ta bon të mundshme. Për deri sa ne, e shfrytëzojmë armën e quajtur dua lutje, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, thot e dua u huve lë ibadet, duaja është vet ibadet, duaja është adhurim i veçant, apo duaja është truni, thelbi i ibadetit, i adhurimit. Ti lutemi Zotit, që Zoti ta ruaj besimin në zemrat tona. Ti lutemi Zotit, po me duan dhe lutjen e Jusufit a.s. o Zot, na ma mundso që vdes besimtar. Ti lutemi Zotit për vetet tona, ti lutemi Zotit për prindrit ton, dhe ti lutemi Zotit për gjithë besimtarët dhe besimtaret. Këjtë në përmbyllje, i lutem Allahut Azze ve Gjell, të mi jep sinceritet në fjalët e mija, në veprimet e mija, në çdo gjë, i lutemi Zotit Gjelleshanuhu, ashtu si që në boni të mundur radio pendimi të takohemi e të dëgjojmë fjallën e Allahut Azze ve Gjell, ashtu Zotin a mundsoft që të hymë gjennet, të dëgjojmë, të dëgjojmë zërat e gjennetit, të shohim qka syt kur nuk kanë pa, e dhuntia, nimeti, begatia ma madhasht, kur ne i drejtojmë shikimet tona në ftyrën e Allahut Azze ve Gjell dhe e shohmi. Kjo është dhuntia ma e madhe. Allahu na mundsof gjithve firdevsin. Gjerë në takimet e radhës e të arshme, inshallah, me lejen Allahut Azze ve Gjell, të nderuash dëgjues të radio pendimit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Aleikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Allah i shpërblet edhe juve për këtë ligjëratë mrekullueshme. Edhe të dashur miq, ishim me misionin Oqeani i Diturisë, duke shpresuar se kemi kaluar çaste të këndshme e të dobishme me reflektime inshallah pas ligjëratës. Ne u lëm këtu duke shpresuar se do vazhdoni të qëndroni edhe më tej me programin e radio televizionit Pendimi dhe deri në takime të ardhshme, qofshin në mbrojtjen e Allahut. Assalamu alaikum.